Rastet e sëmundjeve të zemrës janë shtuar ndjeshëm, këtë e konfirmon edhe mjeku kardiolog Leonida Pepo, i cili për Syri Televizion tregon shkaqet dhe ndikimin e Covidit tek zemra, duke ndarë edhe këshillat e tij. Doktor, sa të përhapura janë sëmundjet e zemrës në Shqipëri? Jan faktor reziku? Jan, shumë përhapura, si në gjithë botën. 53-56% të gjitha llojet e sëmundjeve janë sëmundjet kardiovaskulare dhe prandaj investimi është më i madh në këtë drejtim, edhe për mjekët, edhe për ilaçet, edhe për kujdesin shëndetësor. Janë të rëndësishme sëmundjet e zemrës. Cilat janë sëmundjet e zemrës që janë më të shpeshta, më të rrezikshme, më të ralla ndoshta? E marrin në një këndvështrim më të gjerë. Sigurisht shumë mirë, hipertensioni është ai që është kryesore, domethënë tensioni i lartë i gjakut. Duan pirja është jashtëzakonisht e rëndësishme, përse i takon sëmundjeve prekje nga sëmundjet e zemrës. Sëmundjet ishemike të zemrës, këto që populli i thot para infarkt, infarkt, janë në i përqindje shumë të rritur të zemrës. Aritmit e zemrës, do të thënë çrregullimet e rajeve të zemrës janë po ashtu të rëndësishme, ku nga rëndësia që kanë, i kushtohet edhe vëmendje më e madhe. Dhe pasaj janë dhe këto që lindin dhe i thonë vese të lindurat të zemrës, të cilat edhe këtu kanë një përqindje, si kudo, që lindin me brim në zemrë, i thot populli, që lindin me enë të gjakut të vendosura në mënyrë të çrregullt në mbi zemrën, dhe natyrisht këto kërkojnë pasaj ndjekje edhe më gjatë, janë shumë ndryshe këto lloj e fundit që thash, sepse kërkojnë dhe ndjekje të mëtejshme që si do shkojë. Cilat janë shenjat e para që hasin pacientët e sëmur? Ata që kanë vetëm tensionin, ju dëm koka, dhimbje koke, miza parasyve, mos përqëndrimi miri trupit, kursa ata të cilët janë me sëmundje ishemike, pra këto që e thamë për para, para infarkt, infarkt, dhimjet e gjoksit, që duhet t'i daloj pastaj se shumë njerëz edhe i ngatrojnë, duke thënë se mos janë ftohur, janë ftohur brinjët, janë ftohur muskulatura, apo ndonjë sforco që edhe ndodh që t'ken, dhe pastaj këtë lloj dhimje duhet ta ndaj mjeku specialist, ku do thotë po, ti ke sëmundje zemre, ose natyrisht do plotësohen edhe me aparatura që do bëj, dhe do thotë që shiko, dhimjet e zemrës janë serioze, do shkosh për të bërë koronarografin, vendosen stendet që poplu i thotë unaza, dhe ose bypass, që është operacion më i rënduar se sa vendosja unazave, dhe natyrisht do jetë pasaj kontingent i mjekësisë. Me qënë se përmendët koronare dhe bypassin, sa të përhapura janë? Janë të shpeshta rastet e pacientve të cilët nevojitet të kryen këto ndërhyrje? Po, janë rreth 30%. Po moshat, cilat janë më të përhapura? Meshkujt mbi 50 vjeç dhe femrat mbi 60 vjeç. Femrat kanë këtë favor nga hormonet femrore që kanë, të cilët janë mbrojtëse të zemrës dhe tensioneve. Hallet e femrave fillojnë mbi 60 vjeç. Natyrisht, këtu u bë e modës që të pinë dhe duan femrat, të pinë edhe alkohol në sasi tepër, të cilat fillojnë pastaj edhe para 60 vjeçarëve, para 60 vjeçve, të cilat vinë edhe vizitohen, sepse ju fillojnë shqetësimet. Aq më tepër ato që kanë dhe një mbi ngarkesë psikologjike, të cilat natyrisht ndikojnë në rrajet e zemrës, në rritjen e tensionit, në një çrregullim të sjelljes. Prandaj edhe te femrat, po të kenë këto pirje duanit, alkoholit në sasi tepër, do fillojnë të kenë, ose me origjinën e tyre familjare, e kanë dhe para 60 vjeç, kurse meshkujt mbi 50 vjeç, me qënë se edhe pinë duan më tepër se femrë. Të ndalemi tek stili jetese, si ndikon qoftë ushqimi, ju përmendët pirjen e duhanit, cili është ai stili jetese i cili rrezikon më shumë pacientët? Dollet në item, faleminderit për pyetjen, dollet në item shumë të rëndësishme. Edhe jashtë shtetit, edhe kur kemi qenë andej, thonë, fillohet me stilin e jetesës. Mjekimi fillohet me stilin, pastaj të filloj me ilaçet, sa më pak ilaçe, aq më mirë. Do ju përmend një dhjamosin, pra mbi pesha,
të cilën naturisht duhet që të bjerë ai që ka, ose që ka dhe familjare e ka më të vështirë, po duhet përpiqet që të dhe mbi pesha rëzohet me anën e lënjes së ushimit, paksimit të ushimit, kalorazhin e ulur dhe naturisht ushtrimet fizike, po të, që shumë veta nuk i bëjnë, disa përtojnë, ndrohet klima, nuk dalin më në të ftohtë, ngujohen në shtëpi dhe kjo përkthehet në shtim në pesh. Aq më tepër po të ushqehen me kaloritë të shumta, kur të marrin dhe alkoolin, naturisht kjo është një shtim në pesh. Ushtrimet fizike, përveç se rënjes pesh, të rregulloj dhe nga ana psikologjike, ka një entuziazëm personi që del dhe bën ushtrime fizike. Dhe vendet janë të shumta, sepse unë e zgjedh gjithmonë liçenin dhe bëj ushtrime çdo ditë. Kështu që ju bëj thirrje nëpërmjet televizionit tuaj që do shihet që gjithë njerëzit të mos përtojnë, po të dalin të bëjnë ushtrime dhe të ulin të ngrënën. Stili i jetesës ky është. Natyrisht, po pati ankesa do trajtohet edhe te mjeku për të marrë këshillat e duhura për ilaçet edhe për këto që sapo thash. Po ndërkohë, probleme psikologjike të tilla si stresi kanë ndikim në sëmundjet e zemrës? Kanë ndikim shumë. Dhe prandaj janë shtuar dhe psikologët që marrin, sepse rriten rajet e zemrës, rritet tensioni, të cilat përkthehen në dëmtim të muskujve të zemrës dhe të damarve të zemrës që i quajnë koronare. Dhe kjo varet nga tipi i njerëzve, të cilët janë tipi A dhe tipi B. Ata që janë më kolerik, tipi B, janë më të, i përjetojnë ngjarjet në mënyrë shumë tragjike, të cilët është shtesë për të pasur sëmundje të zemrës. Diabeti është një edhe shumë e rëndësishme. Yndyrat e larta, prapë se prapë është një element i cili u bën që të rrezikojmë për sëmundje të zemrës. Po të rinjt, ka shtim të rasteve të rinjve që preken nga sëmundjet e zemrës, qoftë nga tensionit ose infarktet, probleme të tilla? Fatkeqësisht po. Dhe shkaqet janë përveç origjinës familjare, janë edhe stili jetesës që sapo i thamë. Shtohen pirja duhanit pa kuptim fare, edhe për të rejat, edhe për të rinjt, drogat të cilat edhe tani edhe nuk i deklarojmë, po neve duke i pyetur në i thonë, sepse tek mjeku duhet i tregojnë, këto të cilat ndikojnë, po, ndikojnë bi sëmundjet e zemrës edhe tek të rinjt. Është me përhapur tek femrat apo tek meshkujt? Tek meshkujt. Pse ndodh kjo? E shpjegua që në fillim të intervjisës, femrat kanë shansin që të kenë estrogenet, të cilat janë vazodilatator, hapin damarët, nuk rritet tensioni, deri sa ko ju vazhdojnë gjithë ato cilësit që kanë femrat, ku kanë karakteristikat e tyre. Kurse meshkujt, jo. Meshkujt do fillojnë 45-50 vjeç, fillon në shkufiri, të cilën fillojnë dhe duhet të kontrollohen. Biles në disa studime që kanë bërë këta miqë tanë, kur kanë mbrojtur disertacionin, i kanë marrë meshkujt dhe femrat, pa pasur asnjë ankesë dhe i kanë futur në provë ushtrimore, ndër cilat që Mozalezha, Tandeljana, gjithë mjekët e tjerë, duke më përfshirë dhe unë janë futur e kanë bërë 3-4 herë provën ushtrimore për të zbuluar sëmundjet e zemrës. Gjatë punës tuaj, cili ka qenë pacienti më i ri, le të themi, që ju ka rënë rastit vizitoni me sëmundje të zhvilluar gjatë jetës, pra që nuk është e lindur, por e fituar? Pyetja që na vjen pak kështu në vështirësi, sepse kanë qenë deri edhe 28 dhe 30 vjeç, të cilët kanë pasur këto veset që sapo i thash, që mos ti përsëris, dhe ndikohen edhe nga sëmundjet që kanë genetikisht të trashëguara nga familjet e tyre. Këta janë, po, janë edhe 28 dhe 30 vjeç. Deri në çfarë moshe janë të rrezikuar pacientët nga sëmundjet e zemrës? Nga kjo moshë që sa po thanë edhe në vazhdim, dërsa ta arrinë moshën në mbi 50 vjeç, vjen natyrisht në mënyrë natyrale që fillojnë dhe dëmtohen damart e zemrës, ata që kanë vese si që janë i përmendur.
Ndërkohë, ne në Shqipëri kemi të gjitha kapacitetet e nevojshme për të diagnostikuar çdo sëmundje zemre, kemi kapacitetet e nevojshme teknike pra për të kryer ekzaminimet, për të trajtuar këto probleme të zemrës. Po, i kemi. Edhe në spitalorët shtetëror, edhe në spitalorët privat, të cilat natyrisht na kanë dhënë një ndihmë nga shumica e njerëzve që janë të smur. Kur nuk arrin dot kapacitetin shtetëror, mund të drejtohen edhe në privat. Ndërkohë, të ndalemi tek COVID-19, i cili prej 2 vitesh është prezent në jetën tona. Si ka ndikuar tek sëmundjet e zemrës? Është një ka rritur riskun për të prekur nga këto sëmundje? Po. E ka rritur, unë kam një gazetë këtu ku kam botuar studime që kam bërë vetë këtu në poliklinikën tonë dhe kemi parë që janë prekur zëmra nga COVID-i, se u bë dhe shumë i famshëm tani ky mikrob që ka marrur rrejtjen e gjithëve dhe kemi parë edhe diabeti gjithashtu është shfaqur mbas këtij COVID-it. Natyrisht sëmundjet pulmonare tashmë dihen që janë të COVID-it, por me kënaqësi kam vënë re që mbas nga 4 muajsh zëmrat janë të rrequr, pra një zëmër e madhe e goditur nga virusi, ose që ka mbledhur likid, ujë, thot populli, të cilat natyrisht me mjekime janë të rrequr. Zëmra ka shkuar në normalitet dhe diabeti është sa kanë dhënë dhe mjekimet sepse janë bërë mirë njerëzit këto që kanë parur këtu në poliklinikën tonë. Kjo na e shpresja edhe ata që janë prekur nga kjo në të ardhmen të kenë një jetë më të mirë dhe pa mjek. Ndërkohë, ju thatë, jeni bazuar tek eksperienca juaj në poliklinikën ku ju punoni. Në rastet të tilla, shihni që ka një tendencë rritje për vizitat apo ka një tendencë rënje që nga momenti kur ka filluar pandemia? Jo vetëm eksperienca këtu, pyetja që e drejtë për drejtë, por i lexojmë të gjitha artikujt që botohen në internet dhe në gjithë botën edhe tek ne s'ka si të përjashtohemi, janë shtuar numri i vizitave. Gjatë kohës pandemisë janë shtuar. Janë shumë faktor. Faktori psikologjik është ai që ka ndikuar më tepër, që vinë për vizita sepse e kanë dëgjuar nga këto pyetje që bët ju, edhe vinë më një herë për të vizituar. Janë shtuar vizitat. Shumica janë psikologjike. Pra, ju thoni që është psikologjike, por ka rastet e vërteta, pra që kanë probleme, cilat janë, sa të rënda janë si raste, shkaktojnë probleme serioze? Shkaktojnë. I thash, prekin zëmrën, ju zmadhojnë zëmrën, shkojnë deri në atë diagnoze cila është e rëndësishme që i thonë insuficiencë kardiake, pamundësia e zëmrës për të bërë punën e vetë mirë, për të cilën bëhen kongrese vetëm për insuficiencën kardiake. Dhe për këtë punë neve luftojmë shumë, mjekësia në përgjithësi me mjetet që kanë edhe me ilaçet që disponojnë, luftojnë shumë që mos arrije të bëhet insuficienca kardiake. Është sëmundje shumë e rëndësishme. Por ju thash, edhe këtë dua të shtoj, që koha është e shkurtër dhe nuk ka mundësi, të tjerë duan me vite për të vendosur që jep apo nuk jep çrregullime të kia, do më thënë të vështira të sëmundjeve, duhet dhe ca kohë për të parë. Çfarë masa shmere në të tilla raste, pra kur fillon komplikohet situata e pacientve, medikamente ndoshta që përdoren, ka nevoj për ndërhyrje, gjëra të tilla? Ka. Medikamente dohet përdoren edhe specialistët natyrisht do i vënë dispozicion të smurve, të gjitha mendjen e tyre në radhë parë, edhe medikamentet dhe aparaturat, të cilat do i ndihmojnë. Ndërkohë, ne përmendëm virusin COVID si faktor për sëmundshmërinë e zemrës, po medikamentet që përdoren për COVID, shkaktojnë probleme, ka pacientë të cilët janë trajtuar për COVID, të cilat këto medikamente ju kanë shkaktuar probleme? Nuk e di. Nuk e di, kam përdorë medikamente, por shumë ju kanë shtuar për zëmrën jo, por duke marrë kortizon, herë e justifikuar dhe herë e pa justifikuar, ju rritet sheqeri. Po me ndërprerjen e mjekimit kthehen këto. Pasaj pasojat e COVID-it janë tek mushkëritë, të cilët duhen bërë një ndjekje. Duhet ta kenë mirë me doktorët. Vaksinimi është i domosdoshëm të bëhet. Vetë të lënë duanin, është dhe kjo. Dhe sepse vaksinimi bën, e kanë thënë
gjithë televizionet e botës që vërtet mund të të kapi smundja, po të kap let. Dhe nuk është pak të të kapi let një smundje si Covid-i, i cili akoma nuk po e din se çfarë është, tamam, dhe po spekulohet dorë mas dore. Ju na dha disa këshilla prap pirja e duhanit stili jetesës, por do të kërkoja një këshill të përmbledhur nga ana juaj për të gjitha moshat, për të dyja gjinit, për të gjitha problemet që shkaktohen tek pacientët. Atëre, stili i jetesës është e para i pari veprim që duhet të bëjnë të gjithë njerëzit, të rregullojnë dietën, të merren me ushtrime, të mos pinë duhan, edhe ata që pinë ta lënë, dhe mos ju shkojnë mendja që të fillojnë edhe ndonjë drogë, të cilat natyrisht pasaj i kanë në kuriz vetë ai personi që i përdor. Por nuk e ka vetëm ai, i ka gjithë familja. E di, ne që hymë në shumë familje, e dini, domethënë të kesh një invalid në familje, prish psikologjikisht gjithë familje njerë. Ndërkohë duhen të ardhura, duhen para për të mbajtur këtë, duhen të tërheqësh mjekët, të kryesh vizitat, të bëhen mjekimet në shtëpi, se janë të pamundur për të lëviz nga shtëpia. Duhet të gjesh personelin. Prandaj thirrja është mos u sëmurni. Sa kushton një trajtim? Është pjesë e rëndësishme e një trajtimi të mirë të natyrisht në shtet të gjitha janë falas, edhe ilaçet janë falas. Por ndonjëri ka rëndohet gjendja, detyrohet të marrë ndonjë ilaç tjetër, ta sjellë nga jashtë, në qoftë se nuk është këtu, dhe natyrisht kjo kërkon burime financiare. Edhe ai që s'ka këto burime detyrohet që të tavuaj më tepër. Pra dhe pastaj në vend që të shërohet. Jo, kujdesi neve, ne kujde natyrisht. Por duke parë dhe kujdesin që i jep gjithë shëndetësia, do me thëmë personeli mjekësor, ndjen dhe aji ngrotësin e vetë, natyrisht duke pasur dhe mbështetjen e familjes. Pa familje nuk shkon kjo punë, se mjeku do vijë të bëj punë e vetë dhe do të rriqet se ka të smurë tjerë, kurse familja do jetë që do e mbështesi. Këtë është mirë që ta përmëndin gjithmonë.